Është një proces në fakt historik që bëhet për herë të parë në Partinë Demokratike, mbajtja e një referendumi ku shprehet antarësia me votë dhe vullneti shkon ke sovrani, ke antari i thjesht. Fuqia në këtë kuvend kombëtar të jashtëzakonshëm që u zgjod në datë 11 u delegua tek antarësia. Nesër do të jetë një proces model duke filluar nga ora 8 e mëngjesit ku 106 qendra në të gjithë Shqipërinë, në të 71 degët e Partisë Demokratike do të jenë të hapura për të gjithë demokratët për të shkuar për të shprehur vullnetin e tyre në këtë referendum. Në qytetin e Tiranës do të jenë 22 qendra të dedikuara vetëm për kryeqytetin, se dihet që edhe është një numër shumë i madh i antarësisë në Tiranë. Dhe çdo degë, ku ju marr rastin e Shkodrës për shembull, nuk do të ketë, siç është bërë herë të kaluara, një qendër votimi në sedinë e partisë, por vetëm Shkodra do të ketë 9. Sepse disa qendra ne i kemi hapur dhe në ish komuna për t'i ardhur në ndihmë nga ana logjistike antarëve duke i shkuar sa më pranë në mënyrë që edhe pjesëmarrja të jetë sa më e lartë, por që dhe antarët ta kenë sa më thjeshtë për të votuar. Por ato qendra ku nuk do të lejohet nga ana e Partisë Demokratike procesi votimi ditën e nesërme, si do të procedohet nga ana juaj? Ky është, domethënë, okay, nuk paraqitoj pyetjen, po e kuptoj logjikën. Ideja është e tillë, ka një problem me drejtuesit që Zoti Basha i ka dhënë urdhër për të ndruar Bravën. Është një ngjarje turpshme, një ngjarje pa precedent, e cila vetëm Partia Demokratike nuk shërben, por nuk ka problem. Kjo situatë është e zgjidhur. Në ambientet pranë selive ku janë ndruar Bravat, do të ngrehen komisionet, në ambientet ngjitur do të jetë publike, ju mund keni mundësi nesër të transmetoni pamjet, ku edhe në ato vende ku kryetarët e degëve nuk do të jenë pranishëm në komision, sepse kanë vendosur mos jenë, ne do të kemi ose sekretarin e degës ose nën kryetar të degës, të cilët do drejtojnë të gjithë procesin. Pra, edhe ky momentum është i zgjidhur. Me sa duket, Zoti Basha nuk e kupton që referendumin dhe vullnetin e sovranit që është antarësia nuk e ndalon dot, as me brava, me ndrim bravash, as me vullnet. Kjo nuk është çështje vule dhe bravash. Kjo është çështje vullneti politik, është çështje vote, është çështje shumice. Dhe me që ne, në mënyrë të padiskutueshme, shumicën e kemi me vete, nuk ne intereson asnjë incident, asnjë përplasje, asnjë konflikt, sepse nesër është dita që sovrani të flasë qartë dhe jam i bindur që pjesëmarrja do të jetë në Shqipëri rekord. Nëse linë e Partisë Demokratike kanë votuar gjithmonë deputetët edhe nga Këshilli Kombëtar, ditën e nesërme, ku do të kaloni? Duke qenë se aktualisht në selinë e Partisë Demokratike selia është e uzurpuar nga persona të armatosur, të cilët nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Demokratike, ftoi media ta bëjnë transparente këtë deklaratimin dhe të shkojnë ta verifikojnë, i kanë bërë thirrje organeve drejtësisë për ta verifikuar këtë deklaratimin dhe për të shmangur çdo lloj provokimi apo incidenti nga ana e selis, nga ana e drejtuesve të selis qendrore. Ne kemi vendosur që të mos vëmë asnjë demokrat në situatë të vështirë. Kështu që kemi vendosur që Këshilli Kombëtar së bashku me degën 2, siç është bërë dhe herët e kaluara, këtë radhë nuk do të votojnë në seli, por do të votojnë në ambientet e Bar Amerikës, që është një lokal mjaft i njohur, në një zonë mjaft e njohur, ngjitur me rrethimin e ambasadës amerikane në Tiranë në rrugën e Elbasanit. Aty do të votojë Zoti Berisha në cilësinë e antarit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, i gjithë Këshilli Kombëtar dhe i gjithë dega në moshë. E keni listën antarësisë sa antar janë pjesë e këtij procesi? Antar janë të njëjtët, është e njëjta listë antarësie me 13 qershorin, kur Zoti Basha garoi për kryetar partie, dhe me një diferencë të theksuar dhe këtë radhë që kushdo që vjen me një tesër të vlefshme, të lëshuar nga Partia Demokratike, duke filluar nga komisioni nismëtar që ka qenë në 90-ën deri në 2021-shin, do të shënohet në një proces verbal të veçantë dhe do të mbahet shënim që ka votuar vetëm një herë në vetëm një degë. Kjo është pra në një farë mënyrë errësia dhe të gjitha ato karta do të lidhen më pas njësohen me të gjitha kartat që do të jepen pas datës 18. Dhe sa është përmjësisht në një antarësisë? Diku ke në mos gaboj, diku ke 76.000, po nuk e di fix numër, po diku ke ajo shifër. Po pas referendumit të nesër, që do duhet që kuvendi kombëtar, i cili vijon të jetë i mbledhur, sepse është marrë një vendim që në datë 11, do duhet të dalë me një vendimarrje bazuar në propozimin që do t'japë sigurisht Komisioni i Rithemelimit. Sot që ne flasim, të gjithë vendimarrjen në Partinë Demokratike e ka Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike. Vendimarrja do të përcaktohet pas datës 18, sepse duhet të dalë rezultati i referendumit, i cili
është bërë vetëm për të ratifikuar atë vendimarrje që ka marrë kuvendi, sepse Zoti Basha, aktualisht që ne flasim, ka vetëm statusin e deputetit dhe të ish-kryetarit Partisë Demokratike, dhe më pas do të ketë një vendimarrje për të parë hapat e mëvonshëm. Do të jenë ditë të grrullshme, sepse edhe në datë 20 është paralajmëruar një protestë kombëtare në kuadër të mbritjes së mikut të ngushtë Edi Ramës Vučićit për Open Balkanin, për një projekt që është tërësisht anti-shqiptar, kështu që do të keni mundësi të njeheni me vendimarrjen ditë të vijim. Do të keni mundësi edhe ditën e nesërme që jo vetëm Tiranë, por në të gjitha qytetet, të keni lidhje me korrespondentët tuaj për të monitoruar situatën nga afër në të gjitha ambientet ku do të zhvillohet referendumi. Faleminderit.